Dëmësit të skaduara, shumë produkte ushqimore vijojnë të tregtojnë pas një kontroll, duke rrezikuar jetën e konsumatorëve. Këto janë disa nga produktet të cilat janë nënshtruar kontrollit për cilësinë e që kanë rezultuar me probleme. Aksioni inspektorëve u bë në një nga lagjet e Vlorës, ku sekuestruan 15 kg salc kosi me përmbajtja nisë shteje. Masat që janë marrë deri më sot nga AKU-ja kanë qenë masa administrative ose bllokim razgjësimi produktit, por me urdhën e ligj kemi marrë sot të gjithë subjektet të cilat kapje në shkelje duke tregtuar produkte të produktit qumësi dhe në produktit tim me nisështje, do të kalojnë te krimi ekonomik apo organet të tjera kompetente dhe do ndiqen edhe në rrugë ligjore, jo vetëm në masa administrative apo bllokim dhe azgjesim siç bërë deri sot. Në të njëjtin dyqan u gjetën dhe sekuestruan dhe 1.5 ton qumësht, i cili mblidhej nga banorët e zonës apo fshatrave përreth e tregtojnë në bidona pas një lloj standardi dhe kushti higjieno-sanitar.